Geniu i vogël mundësohet nga Eagle Mobile, sponsor i përgjithshëm, Intesa San Paolo Bank, drejt të ardhmes me ju, Aulin, Posta Shqiptare, Alp Petrol. Përsëri me Super Rini Ring. Nga ora 8 e mbrëmjes deri në 8 të mëngjesit, flisni falas dhe dërgoni SMS pafund me të gjithë numrat Eagle. Gjithashtu, Facebook dhe Twitter falas. Përfitoni nga oferta duke dërguar falas një SMS me tekst 8 në 55055. Super Rini Ring, si asnjë tjetër.